Sot pranë meje kam kënaqësinë që të kem shkrimtarin Liridon Mulaj, I cili është shkrimtar dhe autor I tre veprave, ku më e fundit është proza me titull Mos haro të më kujtosh. Unë të ta pyes Liridonin faktikisht për shumë gjëra rreth jetës së tij, rreth veprave të tij, po ashtu proza e tij e fundit me titull Mos haro të më kujtosh do të përkthehet edhe në gjuhën turqisht. Për ta pyetur për të gjitha detajet, do të flasim sot. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Liridon, ti je autor I tre veprave të tua, ku e fundit është proza me titull Mos haro të më kujtosh. Faktikisht, je ke nisur karrierën tënde, le të themi kështu, drejt librit, me një poezi, me një libër me poezi, dhe më pas ke ardhur tek proza. Si ka qenë kjo qasje për ty? Shiko, unë kam nisur të shkruaj shumë herët, në fakt. Kam nisur të shkruaj poezi në momentin që mësova të shkruaj, pra. Ka qenë shumë e hershme, lidhja ime me poezinë. Poezit e para e mbutuar diku në gazetën e shkollës kur isha klasë 6, klasë 7. Poezit kryesisht ishin me rim, poezi skematike, cilat kërkonin që të shpjegonin botën, shpjegonin dashurinë që ne kishim për prindërit, për mësuesit. Pra, ajo lloj poezie ose më saktë ajo lloj vjershe, të cilën një fëmijë shkruan frymëzuar nga poezi dhe vjershat e realizmit socialist, sepse ne sapo kishim dalë nga ajo periudhë dhe ato ishin leximet tona të para. Si ndodhi kapërcimi, në fakt kjo është shumë e vështirë ta shpjegosh, ka gjithmonë një aspekt në cilën ti të ndihmon që të kapërcesh ose së paku të bindesh veten që për te poezisë mund të shkruash dhe prozë, sepse ka një dallim shumë të madh. Poezia është frymëzim I tërë, është frymëzim ndërsa proza është më shumë disiplinë, pra për te talentit edhe punës së përditshme, punës kërkimore, leximit të shpeshtë etj., është disiplinë. Dhe të kalosh nga një zhanër që nuk është se do disiplinë, por do më shumë shpirt, pra siç është poezia, kryesisht lirike që shkruaja unë, tek romani nuk ka qenë lehtë, sigurisht nuk ka qenë lehtë. Romani ka strukturë, ka përmbajtjen, ka formën, ka këtë disiplinë që të thash. Por ka qenë një mikesha ime, një profesoresh e cila pa poezitë mia, mënyrën se si shkruaj dhe më tha Liridon, pse nuk e provon prozë. Dhe kjo ka qenë një shtysë, cilën unë thash okay, do ta provoj të prozën dhe deri diku, nuk u them ja dolem sepse njeriu mbase vdes me pengun që ja ka dalë në herë ose jo, të shkruaj diçka për qen, po përderisa letërsia ime është pranuar, është lexuar, komentuar, do të thotë që deri diku ja kam dalë kësaj gjëje. Pra, ka qenë një kalim I rastishëm, I kërkuar, ndoshta I vënëre nga tjerë specialist dhe ma kërkuan që dhe unë ta sepse shkrimtari vetë ndoshta vërtet e ndjen nevojën për të shkruar prozë, po do një dorë që ta shtyj, që të bëj atë kapërcimin e madh nga poezia tek proza. Liridon, ti e the që librat e mi lexohen dhe gjitha këto, patjetër që librat e tu lexohen, po ashtu edhe vepra jote me titull proza, le të themi, romani jot me titull Mos haro të më kujtosh, do të përkthehet edhe në gjuhën turqisht, do të na tregoni diçka më shumë? Po, është vërtet. Ministria e Kulturës nëpërmjet Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit hap çdo vit një aplikim për vepra shqiptare, të cilat duhet përkthehen në gjuhën huaj. Aplikimin e bën shtëpia botuese e huaj në fakt nëpërmjet përkthyesit, autori është krejtësisht jashtë kësaj strukture dhe me drejtë dhe në fund zgjidhen 6 vepra. Pra çdo vit janë 6 vepra, të cilat zgjidhen nga gjuha shqipe për kthehen në gjuhën e huaj. Këtë vit mes 15 veprave të aplikuara patë fatin që të përzihej vepra ime e cila është përkthyer në turqisht nga Rozana Belli dhe do botohet aty nga një nga shtëpitë botuese më të mira në Turqi fakt, Art Shop. Besoj se do në 7-8 gati vepra në turqisht. Si prisni ju këtë vështrimin, le të themi, ose qasjen me lexuesin turk, duke krahasuar edhe me lexuesin shqiptar? Po shiko, është gjithmonë ky misteri I veprës që ti kur e shkruan thu, ok, ky është një komunikimi me lexuesin shqiptar. Pra nuk është se s'pari njerë shkrimtari nuk është se ka një lexues në mendjen e tij. Pra nuk e ka të identikitin e saktë të një lloj lexuesi I cili do lexojë veprën e tij. Sigurisht ambienti shqiptar, realiteti këtu ndikon tek subjekti, ndikon tek qasja që të bën roman, tek vepra, por ti nuk e mendon fillimisht kjo vepër mbas do vi dita ta kapërcej kufir shqiptar edhe të lexohet nga një lexues I huaj. Ky është prapë një misteri I dytë, është një sfidë, le të themi, për ta parë se si një autor shqiptar, si unë I ri, le të themi, relativisht I ri, komunikon me lexuesin e huaj. Unë besoj që letërsia është vetëm zhanër dhe shkencë, nëse e quajmë tillë, që nuk ka kufi. Pra, ne shkruajmë për gjëra të vogla, të cilat mund të jenë shumë dha për botën. Kështu që jam edhe vetë kurioz ta shoh se si do pritet. Mos haro të më kujtosh, duket si një lloj apeli titulli I këtij libri, do të na tregoni diçka më shumë, duke qenë se tani do të jetë edhe ndërkombëtarisht.
Në fakt më shumë se apel është një thirrje që I bëhet le të themi njerëzve nga personazhi. Personazhi është një djalosh tadori, një djalosh I zgënjur nga jeta, është një djalosh që nis studime dhe më pas I braktis ato. Studion drejtësi dhe kur e kupton që jeton një botë pa drejtë, nuk kam se të studioj sepse e di që këto nuk do gjen kurrë vend në jetën e përditshme. Pra është një djalë I cili lufton për ekzistencën e tij. Është rritur në një vend të madh, cilin unë nuk e përcaktoj në libër, pra kam një specifik romanit të mia që nuk kanë emër qytetesh. Kjo është prapë një ide imja që në fakt kundërshton deri diku atë që unë thash parë. Pra kur nisëm për shkruaj nuk kam në mend vërtet një lexues, por në të njëjtën kohë kam në mend gjithë lexuesit e botës, pra nuk dua ta specifikoj dhe ta ngushtoj rrethin e përjetimit. Është një djalosh I cili nuk ka vullnet, nuk ka motiv. Është një djalë që lufton si tash për ekzistencën e tij, aty vdesë ëma, kjo është gjithmonë shumë dia në dëshpërim, në depresion e tjerë e tjerë, është gjithmonë kërkim të një jete më të mirë, është gjithmonë kërkim të miqësisë. Dhe e gjithë loja, po themi, ose e gjithë mesazhi I kësaj vepre është kujtesa dhe rresa, pra si dy veprimet tona të herë të vullnetshme dhe herë të pavullnetshme, të cilat ndikojnë si për mirë si për keq në të ardhmen tonë. Pra ka disa kujtime të cilat ne na duhen domosdoshmërisht dhe ka disa tjera të cilat ne duhet I harrojmë. Por gjithmonë me idenë për të mos I përsëritur. Pra, është qëllimi personal I cili shkon drejt qëllimit kolektiv. Le të themi luftrat janë një organizëm I madh, janë një zhvillim I madh, të cilat në vërtetë duhet I harrojmë fatkeqësitë e tyre, por duhet I kujtojmë ato që ka sjell lufta më pas, të cilën edhe ne praktikisht jemi në luftë në Europë në vitin 2022, në një kohë kur ne mendonim se ato ingranazhet e tankeve dhe armëve kimike, bërthamore e tjerë tjerë ishin ndryshkur dhe nuk do kishin më nevojë të përdoreshin, pra historia na mëson që her pas here përsërit anën më të errët saj. Atëherë kur ne nuk e presim. Liridon ti shkruan prozë, po ashtu shkruan dhe poezi. Ku do të qëndroje më shumë apo nuk mund të më japësh një përcaktim të saktë? Dhe gjithashtu dua të pyes ku e gjen frymëzimin Liridoni kur shkruan? Kadreja thot një prozator, sa do I mirë që tjetë mbyllin e romanit, duhet tjetë poet që ta bëjë si duhet. Pra, kjo është një konstatim cilë në kam dhonë. Gjithmonë në fundin e romanit ka një gjëndje metafizike cilën ti e lë gjithmonë në fund. Pra, poezia më ka ndihmuar shumë që të shkruaj prozë, ndërkohë që poezia është si themi, ajo rroba parë me cilën kam hyrë në këtë fushë. Pra, rrobat e para klasës parë që kemi veshur, ne I majmë në gjithë. Kështu që dhe unë nuk I ndaj dhe të pavarësisht unë prozës I jap gjithë energjinë time, gjithë vullnetin tim, gjithë studimin tim, edhe gjithë kohën, po themi më të madhe, ja jap prozës, studimit saj, disiplinë, si stash formës, përmbajtjes, etj., për të kuptu se që ndodhë dhe në botë sot, dhe në Europë, me letërsinë e bashkëpushatarve të mi, etj., dhe du të konstatoj që në fakt Shqipëria sot për sot ka shkrimtarë të rinë shumë mirë dhe është në të njëti nivel me shkrimtarët europian dhe kjo më bën të lumtur, jo vetëm për veten time, por edhe për kolegët e mi, por nuk I ndaj dot. Poezia është si një lloj qetësie dhe një lloj relaksi që futet shpesh herë mes asaj gjendjes së gatishmërisë përhershme që kam në prozë. Nga se frymëzohem, shiko, poeti ka dy këndvështrime. Spari është këndvështrimi Kafkës, I cili thotë që poeti nga vetë ndërtimi I tij biologjik është një qenie më e vogël se ti, kështu që bota I rëndon më shumë se sa njerëzve ti normal. Pastaj është edhe këndvështrimi Kazanzaçit që poeti mikun e tij e quante si njëri metafizik, dhe shkonte deri aty sa mendonte që poeti mund shërojë dhe njerëz dhe mund të ringjallë njerëz, pra bënte si një lloj profeti. Unë nga këto dyja besoj që mund të ketë një miks të të dyjave bashkë, mund të jetë një amalgamim I dy gjendjeve. Dhe ne e shohim botën shumimet. Pra diçka e cilën njerëzit tjerë mbasin nuk e shohin me një sy të lirë, ne mundohemi ta pikasim edhe ajo mund të kthehet në një lloj frymëzimi për poezinë tonë, po kryesisht ka realiteti nga gjendja e njeriu në Shqipëri, ekzistencializmi, këto dilema të cilat janë të përjetshme edhe Ti e the se në Shqipëri ka shkrimtar të rinj shumë të mirë, të cilët po afirmohen në tregun shqiptar, për cilat janë ndoshta disa nga sfidat e tyre me të cilat duhet përballen kur ata hyjnë në treg si shkrimtar të rinj dhe duan ta provohen. Sfida parë e tyre është pranimi, pra ose njohja le të themi. Një shkrimtar I mirë nga një shkrimtar, po themi, unë kam një parim për gjithë miqët e mi cilët shkruajnë dhe nuk kanë botuar ende. Ajo që kanë dallon, them unë me ty është guximi për të publikuar para, pra për t'i treguar këto vepra tona, për të thënë që unë shkruaj, duke marrë përsipër dhe rrezikun e kritikës, por dhe benefitin e lavdeve, komenteve të mira etj. Por
çfarë pengon ato ose çfarë penalizon. Kjo është një arsye dhe një arsye të madhe, domethënë pranimi I tyre si shkrimtar dhe mekanizmat për të botuar. Duke qenë se botimi sot është I shtretë, pra kushton. A kanë mbështetje shkrimtarët e rinj për të botuar? Tani që të mos kaloj, domethënë se nuk duhet bëhem një si lloj zëdhënësi I qendrës shkrimtarët libër, sa ajo ka një drejtoresh Alda e cila punon fort me këtë punë. Por ka çdo vit një fond që hapet aty për tre vepra të rinj që botohet dhe financohet nga ata çdo vit. Pra ky është një mekanizëm I cili ndihmon autoritetin për të botuar. Pra ata aplikojnë aty dhe tre veprat më të mira sipas jurisë zgjidhen dhe botohen për herë të parë. Por ka gjithmonë një maksimë dhe ka gjithmonë një fjali përcaktuese kësaj. Nëse je mirë dhe nëse beson vërtet që je mirë dhe ke talent për të shkruar, do ta gjesh patjetër rrugën tek botimi dhe tek njohja, afirmimi etj etj. Un vjet kam botuar një antologji me poezi, 18-20 poetë të rinj, duke filluar nga 18 deri 28 vjeç, të cilët shumica prej tyre nuk kishin botuar ndonjëherë. Ua dha mundësinë nëpërmjet një projekti të vogël dhe botuam një antologji me gjithë, cila antologjia ishte edhe në Panair, bënë një promovim me gjithë këta. Pra, ka njerëz ku një ndërta do fuzë dhe veten, sepse pranoj, unë jam thotësisht modest, po du që brezi im të shkoj mitrajtësisht, pra nuk e kam idenë edhe kultin e egoizmit, pra ti jem dhe unë dhe s'ka tjerë, unë du që të shkoj mitrajtësisht me brezin tim. Kështu që me qa kam pasë ndorë dhe unë dhe me sa kam evidentu, një nër njerëzit që ka afirmu më shumë shkrimtarë dhe poetri mund t'je mund në për gazeta, botime, tjerë, tjerë, por do në më shumë punë dhe do më shumë vëmëndje nga botusit kërësisht tek shkrimtari dhe poetri ri. Liridon, me qëfar për merësh këto ko? A je duke shkruajtur diçka? Ne jemi gjithmonë duke shkruaj diçka. Kur pyesin njerëzit çfarë bën apo shkruan diçka tani, jam gjithmonë duke shkruar. Pra, nuk është të thënë që mbaron mirë. Do botohet atëherë. Kjo është mbase pyetja, sepse shkrimtari në fakt është gjatë gjithkohës duke shkruar. Unë shkruaj gjithmonë kritik, shkruaj recenza, shkruaj poezi, tregime, jam duke shkruar prozë, roman, pra I kam të gjitha bashk. Por projekti më I afërt në fakt që po e them këtu për herë të parë është një cikël me tregime që I dedikohen njerëzit provincial, po jo provincial në kuptimin gjeografik, po provincial kuptimin psikologjik dhe kuptimin njerëzor, pra të këndvështrimit gjërave dhe të jetës së tyre. Është një cikël me 9 ose 10 tregime ku mes tyre pra ato mund të lexon dhe si tregime, mund të lexon dhe si vazhdim I njëri tjetrit, si një roman, po duke qenë se subjekti I gjithë këtyre tregimeve ka lidhje me provincën dhe me njerin provincial, thash në gjykim, her pas herë futet në një tregim tjetër që e përthyen pak, edhe pastaj vazhdon prapë. Është një libër, është një cikël tregimesh, cili i kam dhënë shumë rëndësi për mbajtje, sigurisht se thelbi letërsisht është përmbajtja subjekti, por dhe formës. Këtë radhë kam vendosur që të ndryshoj pak dhe formën e prezantimit, pra duke qenë se letërsia postmoderniste na I lejon edhe këto eksperimentet e vogla dhe ta shoh se si pritet. Sigurisht nuk duhet të rrezikoj shumë se njerëzit njohen si shkrimtar, le të themi që rri brenda kornizave, që shkruan romane realiste etj etj. Këtë radhë do ta provoj pak ndryshe, të shoh. Kur mund ta presim që të dalë, por nuk kemi një datë. Jo, datë nuk ka në 2023, pra vitin tjetër sepse e ndjej që nuk jam ende gati, kështu që duhet t'i jap pak kohë. Duhet t'i jap pak kohë sepse jehona romanit fundit ende vazhdon edhe nuk duhet të ndërhyj, nuk duhet të kryqëzoj rrugët e romaneve me njëri tjetrin. Do të presim atëherë dhe do të shikojmë edhe rezultatin. Dua të pyes edhe diçka tjetër faktikisht për një aktivitet I cili është zhvilluar pak ditë më parë, le të themi në qytetin në Kamës, dhe ka qenë në moton Kamza lexon, në të cilin ju keni qenë organizator. Dua të pyes pak cili ka qenë qëllimi I këtij aktiviteti, pasi duhet të thonë që është pritur mjaft mirë. Ka qenë, si thua, një lloj panairi për librin. Ai ka qenë panajir mirë fillt. Unë në fakt organizator, po unë jam në cilësinë e këshilltarit kryetarit bashkisë për çështjet e kulturës dhe të artit dhe ky si aktivitet ka qenë organizim bashkisë, pra duke qenë se unë jam pjesë e bashkisë, ishte organizimi ynë. Ishte panajiri I parë I librit në Kamës, I mbajtur me qëllimin që libri, le të themi, shiko, në gjithë Shqipëri sot, në çdo qytet dhe në Tiranë, pavarësisht aktiviteteve të librit, libri nuk është në habitatin e tij. Pra kuptohet që nëse ti vjen vërdall dhe shikon vërtet okay është bërë një punë me librin, punë periferike, qendra e librit, shkollat vet, supermarrje, le të themi personale, individuale, po këtu kupton që në një kryeqytet si Tirana libri nuk është ende kulturë, pra dija në vetvete nuk është ende kulturë dhe kur kupton që dija nuk është ende kulturë ti shef që është bërë shumë pak për librin. Dhe çfarë ndodh? Zonat përreth Tiranës, të cilat janë shumë afër
gjeografikisht, po nga ana e këndvështrimit dhe nga ana, le themi, e shpërndarjes së këtyre decentralizimit librit, janë shumë larg. Dhe çfarë ndodh, duke qenë se un jam atje dhe kryesisht libri dhe letërsia është e zeja jon që dim bëjmë më mirë, thash okay, do ta provojmë bëjmë një libër, një panajir libri. Po ky panajir nuk është se lindi sot mjes dhe do bëjmë një libër, një panajir libri dhe pik. Pra, politikat e bashkisë prej muajsh dhe vitesh kanë nisur që I dedikohen interiut me klube libri, të cilat I kemi themeluar në shkollat e Kamzës, me aktivitete për libër, me shkrimtarë të cilët shkojnë atje dhe bisedojnë për libër, me fushata të ndryshme ku një ndërtohesh karrierat frymëzojnë ku personazhe të njohur televizionit libër shkojnë dhe bisedojnë me nxënësit dhe duke parë interesimin e tërsi të rinisë Kamzës dhe gjithë popullit Kamzës, okay, thash ne do ta kurorizojmë këtë me një panajir libri. Ishte eksperiment, sigurisht libri vërtet nuk është në habitatin e tij, po lexues ka kudo dhe për të evi koshjen. Morën pjesë 22 shtëpi botuese, mbi 35 shkrimtarë më të mirë të ftuar ku duat përmenden Keldemin, Primo Shllakun, Stefan Çapalikun, Fatos Kongolin, Vera Bekteshin, Diana Çulin e tjerë tjerë, ku për 3 ditë sheshi Kamzës, sheshin e Tereza Kamzës u kthye në fakt në një festival letrar me shkrimtarët më të mirë që ka Shqipëria sot dhe jo vetëm. Do të ketë vimësi ky panajir? Sigurisht nëse ne nuk bëjmë panajirin e 2-3 dhe me radhë zërës nuk kemi bërë asgjë. Pra, është një proces I cili është nisur me idenë për të kthyer në traditë. Ne faktikisht ndodhim në Tiranë dhe gjithmonë flasim për Tiranën, po edhe Tirana, le të themi, ka ende mungesa bibliotekash edhe qendrash ku studentët të rinjt apo edhe të moshuarit duan të lexojnë apo të gjejnë një libër të tyre, librat më të rinj, botimet më të reja. Çfarë mund bëhet më tepër rreth kësaj se kjo është një temë shumë e gjurë faktikisht, por le të themi disa specifika. A janë të mjaftueshme këto biblioteka që ne kemi? Shiko, shof që trubetohen shumë bibliotekat e Tiranës. Ne vërtet kemi disa biblioteka shumë të mira, por I kemi vetëm të mira nga ana fizike, ndërtimit, arkitekturor. Pra është bërë një punë e mirë për arredimin e tyre, për pajisjen e tyre me karrike, me dyert të bukura dhe me panorama, po ne harrojmë që qëllimi vetvete I bibliotekave janë librat, dhe aty nuk ka libra. Unë kam pasur mundësinë të shëtis në disa prej këtyre bibliotekave për evente të ndryshme, dhe aty unë kam gjetur libra, le të themi të shekullit kaluar ose libra të cilët Me gjithë respektin për autorët e tyre, nuk lexohen nga të rinjtë, dhe nuk lexohen më, nuk preken më. Pra, janë libra vetëm për dekor, janë libra dekorativ, libra që duhet jenë dekorativ. Pra, kjo e para. E dyta, fatkesia më madhe sot për sot është që biblioteka kombëtare nuk funksionon. Pra, ti nuk merr dot libër në shtëpi, që mendoj që është fatkesia numër 1 e këtij vendi, pak të lidhe me librin. Dhe nëse koka nuk funksionon, si mund kërkosh pastaj që gjymtyr të tjera të punojnë ose? Do të jetë digjitale, kanë thënë. Po ta kemi njëherë fizike, pas ta digitale me kismet, kur të vi koha, po nëse kemi fizike njëherë, pra se digitale në aksesoj unë dhe ti, po nuk akseson do të babimi cili është ka qenë një nër vizitor më të mëdhenj bibliotekës shkrimtare dhe për I vitër shukur unë byllë, ai gjithmonë merë nga librat e mi, sepse unë I blej normalisht, është kam bibliotekën time me shumë libra, por si mund të japim akses të tyre njerëzve, të shkojnë dhe të marrë një libër, që ndërkohë nuk është të thënë ti blejë, se në gjithë botë funksionon biblioteka. Në përbotë, bibliotekat janë ambiente ku ti shfrytëzon nëse kalon 2 ose 3 orë shumë të mira ditës tënde, ku mund të lexosh, ke një vend shumë të rehatshëm, ke muzikë, ke laptop, ke kompjutra, pra mund të aksesosh dhe në anën digjitale, por edhe nga ana fizike dhe në përbot bibliotekat janë si vende kulti, siç është kisha, xhamia dhe bibliotekat sigurisht. Në Shqipëri fatkesisht ende siç e thash fillim dia nuk është ende kulturë, edhe duke mos qenë tillë kemi këto vangësira. Në Shqipëri ka vetëm një mënyrë, libri duhet të blerë, pra sepse një mënyrë tjetër për ta pasur librin në shtëpi nuk ke. Por duke qenë se libri për te letërsisë është produkt tregu, ka një çmim edhe çmimet janë për shumë arsye që nuk duhet t'i vë faj dhe botuze, por çmimet janë të kripura, ku shumica prej lexuesve nuk e përballojnë. Gjithmonë në për biseda letrare dhe në për tematika, në për debate me tematik librin, është thënë që nuk lexohet dhe tjerë tjerë, në kush un kam ulkëm gjithmonë që arsyeja vetëm pse të rinj nuk lexojnë është se nuk kanë mundësi të blejnë librat që duan, sepse libri që si thash është produkt që ka një çmim dhe shpeshherë është I papërballueshëm. Por Du të marr një shembull tjetër tani, që folëm për letërsinë, për librin Tiranë dhe folëm për librin Kamës, ku unë atje punoj. Biblioteka Kamës ka 3000 tituj. Dhe ne bëjmë her pas here punë të ndryshme për ta pasuruar. Njerëz që vinë dhurojnë e tjerë tjerë me projekte, me shoqata e tjerë tjerë dhe biblioteka Kamës sot funksionon për mrekulli. Nga ora 8 e mëngjesit deri në 6 darkës është e hapur dhe kushdo mund të shkojë të aksesojë, të marr libra fizik, lexoj, të ndarsohet, ka kartela e tjerë tjerë. Pra, Ndonjëherë realiteti që ne mendojmë që është krejtësisht larg është aq I afërt dhe kaq I bukur sa që as në Tiranë nuk është.
përtej këtyre sfidave me cilat duhet përballen të rinjt lidhur me librin edhe me artin dhe me kulturën shqiptare, cili është një mesazh që ti do doje t'u japje, po jo vetëm të rinjve, ta leta përgjithsojmë si temë. U mendoj se kur më vështirë se sot nuk ka qenë shkrush. Jo të shkrush, të pranohesh, pra se duhet të kuptojmë diçka, nuk jemi më në kohën e Kantit ku thoshte që arti është diçka i pantërësuar. Ti bën një art dhe nuk të intereson rrugtimi i tij. Sot është krejtësisht ndryshe. Ti shkruan sepse misioni jot është t'ia trumbetosh botës, ta kumtosh atë që ti po shkruan. Pra do që të lexosh, sigurisht shkrimtari nuk ka kuptim pa lexuesit e tij. Por kush është mesazhi? Unë ju them gjithmonë shkruaj. Është vështirë vërtet sot kur profesionet më në z dhe po themi ne po hasim në lloj-lloj terma shtërinj që kanë dalë tani, që nga influencer, blogger, ku diun, pra janë këto çarshet e shkurtra për të shkuar drejt pasurimit, për të fitimit, lekëve etj etj, se është bota që ta dikton, është realiteti që ta dikton të lloj jete dhe kur merr parasysh se çfarë të rinj, ku e kanë orientimin, të fillosh shkruash një libër dhe të çash kokën se kur do botohet, a do lexohet, a s'do lexohet, është një sipërmarrje shumë e madhe sa është dhe demotivuese gjithashtu. Por unë besoj që gjithmonë kush e ka brenda vetes talentin, dëshirën, vullnetin për të bërë një jetë ndryshe dhe për të qenë ndryshe në këtë kakofoni profesionesh edhe zhurmash edhe njerëzish cilët nuk bëjnë asgjë dhe fitojnë shumë para prej asaj asgjëje që nuk bëjnë ose më saktë bëjnë gjën që nuk duhet bërë. Së di thash është demotivuese kur e mendon, po do ke gjithmonë njerëz që do shkruajnë. Kështu që është demotivuese edhe për shkrimtarët të cilët shkruajnë dhe kërkojnë të afirmohen. Mund ta them qartë që jam një nga shkrimtarët më fat, sepse libri më shitur goxha në 2020 sapo doli romani mas 2 muajsh. Ishte në listën e romanëve më të shitur, të autorëve shqiptarë etj etj. Por unë them edhe diçka tjetër, letërsia është i vetmja gjini, është i vetmja shkencë e cila i thyen kufit. Pra nuk do të thotë që ti të lindësh në Shqipëri dhe të mos kesh mundësinë, jo, letërsia i barazon kombet. Ne kemi rastin e Kadares, i cili lindi në Shqipëri dhe sot është një nga shkrimtarët më të mëdhenj në botë apo jo. Pra është letërsia është e vetmja shkencë ose ndërmarrje ose sipërmarrje individuale, pika prej cilës gjithë nisim njësoj. Pastaj sikush arrin më lart, më poshtë, por shansin e kemi gjithë njësoj. Falenderoj për intervistën dhe kohën. Faleminderit juve. Dhe ju uroj gjithashtu suksese në librin tuaj. Faleminderit. Faleminderit.